Qeku, a janë proporcionale këto që quhen vendimarrje dhe qëndrime të qeverisë kurti me këto që janë kërkesa dhe tashmë edhe imponime që vinë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por edhe Bashkimi Evropian që janë në sinkron? Në kushtet që bisedojmë dhe analizojmë këto zhvillime, duket qartë që të gjitha palet në një farë mënyre po paguajnë një kosto të vonesës. Kosova po paguan kostën e vetë të vonesës të zbatimit të disa marrëveshjeve apo të ecurisë së saj në njohje ndërkombëtare, në konsolidimin e suverenitetit saj, e kështu me radhë. Në anën tjetër, Bashkimi Evropian ka humbur shumë kohë në bisedime dhe po paguan koston e tolerimit ndaj Serbisë për mos zbatimin e asnjë marrëveshje. Dhe njëkohësisht, Shtetet e Bashkuara të Amerikës po paguajnë koston e asaj besueshmërie që i kanë dhënë më shumë primatin Bashkimit Evropian dhe emisarëve evropian për të përmbyllur disa detyra që janë në Kosovë dhe në tërësi. Ajo që duket qartë për nga vizita e Gabrielo Escobar në Kosovë, pikë së pari është mos koordinimi i agendave që kanë Zoti Kurti, si kryetari i qeverisë dhe përfaqësuesi i Departamentit të Shtetit. Kryeministri i Kosovës duket që primare ka qeverisin dhe moralin politik të vendimarrjes. Pra ai është në ngërçin e disa hapave moral që ka bërë ose duhet të bëjë. Ndërkohë që agjenda e Shteteve të Bashkuara në raport me Kosovën dhe me rajonin është e kaluase, përmendi pak Esmeralda, është e kaluase, është çështje e ekzistencializmit të sigurisë në këtë pjesë të Evropës dhe shumë çështje të tjera kalojnë në planin e fundit. Pa marrë parasysh barikadimet e brendshme për cilat mund të mendoj Kurti. Për ata nuk është e rëndësishme se sa pik humbet një politikan i caktuar në zbatimin e një marrëveshje apo në shmangin e një marrëveshje të caktuar.